LSDM akuzoi qeverinë se ka mashtruar me pretendimet për rritje ekonomike duke referuar projeksioneve të Fondit Monetar Ndërkombëtar, sipas të cilave ekonomia e Maqedonisë së Veriut pritet të rritet mesatarisht me 3% në 5 vitet e ardhshme. Sipas opozitës, vendi do të ketë rritje më të ngadaltë të rritjes ekonomike krahasuar me shtetet e rajonit, ndërsa përmend edhe rënien e investimeve të huaja, kurrin e prodhimit industrial dhe rritjen e borxhit publik. Пред Македонија се Албанија со 3,19%, Србија со 3,5%, Молдавија, Украина, Косово со 3,95%. Ова е реалноста и вистината. Се друго беа политички лаги. Впрочем, граѓаните тоа најдобро го знаат и го чувствуваат со своите празни паричници и празни фрижидери. VMRO DPMNE hodhi poshtë akuzat duke I cilësuar si manipulime dhe duke theksuar se projeksionet e Fondit Monetar Ndërkombëtar janë parashikime, ndërsa qeveria po realizon investime, projekte infrastrukturore dhe politika që sipas saj po japin rezultate. Deputeti Bojan Stojanovski deklaroi se inflacioni në qershor ka rënë në 3,4%, ndërsa çmimet e ushqimeve dhe pijeve jo alkolike janë stabilizuar fal masave të ndërmarra gjatë krizës energjetike. Успешното спроведување на владините мерки за енергетската криза своевремено го потврди и Меѓународниот монетарен фонд, кој посочи дека Македонија е во топ 3 земји по превземените мерки за облажување на ценовниот шок на горивата. Gjersa opozitarja LSDM vlerëson se politikat ekonomike të qeverisë kanë përkeqësuar standardin e jetesës së qytetarëve dhe kërkon ndryshim të qasjes në menaxhimin e ekonomisë. Nga partia në pushtet VMRO DPMNE vlerësojnë se ekonomia po ecën përpara dhe standardi I jetesës do të përmirësohet përmes investimeve dhe menaxhimit të përgjithshëm të financave publike.